dashi. Kryeni punën e përditshme me aftësi dhe trajtoni çdo problem në mënyrën e duhur. Kontaktet ju japin mundësi të reja suksesi. Ditën e sotme, nuk do të bëni asnjë përpjekje për të arritur një harmoni të përsosur me të tjerët. Vazhdoni me mendjen tuaj dhe mos merrni në konsiderat fjalët e atyre që nuk ju duan të mirën. Demi, nga sot hëna kalon në shenjën tuaj. Ajo do t'ju ndihmojë në fushën e biznesit, të ardhurave, rutinën dhe konkretizimin e situatave që janë veçanërisht të dashura për ju. Nëse jeni vetpunësuar, yjet mund t'ju sjellin lajme të mira dhe lajme të shkëlqyera. A pikpamja sentimentale nuk do kënaqeni kurrë me përkëdheljet e partnerit, por mos u stresoni. Binjakët, në punë dita e sotme mund të duhet të dyfyshoni angazhimin tuaj. Ju do të jeni të aftë për të shndërruar çdo vështirësi në mundësi dhe sukses. Pra shpejtësi të plot përpara dhe rritje vetvlerësimit dhe entuziazmin tuaj. Si çift, partneri do jetë më i disponueshëm, më pajtues, por ndërkohë ju do të keni humbur durimin. Gaforia. Në fushën profesionale do jeni në gjendje të shihni punën tuaja më shumë se kush do tjetër. Luani kartat tuaja drejt suksesit. Këshilla të mira, mos e humni zemrën në vështirësinë e parë. Për sa i përket dashurisë, humbja një mbrëmje si kjo për shkak të planetit Mars një keqkuptimi absurd, do jetë një gabim me të vërtetë i pafalshëm. Luani, shqetësimet dhe momente nervozizmi njëra pas tjetrës do krijohen sot për ju. Kjo nuk është dita për marifete mendore dhe përfshirje në situata të rëndësishme profesionale. Ju duhet të tregoni kujdes me ekonominë tuaj, pasi ditë e vështira do t'ju përplasen në fytyrë. Sa i përket dashurisë, çdo gjë është mjaft perfekte me partnerin tuaj. Virgjëresha, ku përballeni me një vendim biznesi, kërkoni një mik për këshilla. Në dashuri, loja bëhet emocionuese pasi ju keni letra të mira për të luajtur. Thjesht duhet të besoni më shumë te vetja juaj. Peshorja nuk mund të jetë gjithmonë në anën tuaj, ndaj tregoni kujdes. Në dhënien dhe marrjen duhet gjetur ekuilibri, madje edhe në dashuri. Peshorja, një mëngjes i mirë fillon pasi gjendja juaj shpirtërore është më së në formë dhe dita premton të jetë dinamike. Lajme, surpriza, projekte fituese ju presin në ditët në vazhdim. Merrni mundësi që fati ju ofron duke pranuar një propozim dhe nëse duket si një sfidë e rrezikshme. Sigurisht dëshira për diçka të re në marrëdhënie të bën të mendosh të rimendosh, por këto probleme zgjidhen shumë më mirë duke u këshilluar me partnerin tuaj. Akrepi, kultivoni mendime pozitive, trajtojeni veten me diçka që keni dëshiruar prej kohësh dhe argëtoni sa keni mundësi me miqtë tuaj. Një ndryshim shumë i vogël i mjedisit përreth ju bën të ndiheni jashtë vendit dhe të pakëndshëm. Mos u tensiononi, por shqyrtojeni me qetësi. Një gjendje e keqe mund të zmadhohet nga imagjinata juaj e shfrenuar. Një këshill për ju, kënaquni pak më shumë dhe shqetësoni më pak. Shigjetari, me sa duke gjithçka duket pak a shumë pajësore, atëherë duhet të ndaleni për një moment për të mbledhur ide, për të rimarë forcën dhe energjinë. Disa tensione në vendin e punës ju bëjnë të mendoni, por ato janë të pavarura nga vullneti juaj. Në dashuri shijoni momentin e qetë që duket sikur nuk do të mbarojë asnjëherë. Mos harroni që sekreti i lumturisë qëndron në gjërat e vogla. Britjapi, një frymë gëzimi ju pret fal hënës së Demit. Privilegjet e udhëtimit për biznes ose me miq do të jenë të mëdha sot dhe duhet të dini si t'i shfrytëzoni. Fytyrat e reja do të ndezin kurreshtjen tuaj, ato mund të jenë të dobishme për punën tuaj. Miqtë ju miratojnë dhe ju respektojnë. Qielli mbi ju këshillon që të lini më njëan problemet tuaja dhe t'i përkushtojnë asaj që ju pëlqen më shumë. Ujori, pas disa ditë shtrazirash dhe lodhje duket se do ktheheni në gjendjen normale që keni qenë. Në frontin sentimental jo gjithçka është perfekte, prandaj tregoni të matur dhe kujdes me veprimet që bëni, pasi partneri juaj mund të lëndohet nga ju. Gjendja shëndetësore ditën e sotme nuk do jetë e mirë, tregoni kujdes dhe zgjidhni ushqimet që konsumoni. Peshqit, sot do jeni të relaksuar dhe të qetë në punën tuaj. Një komunikim i mirë do ju lejojë atyre që janë të lumtur në një marrëdhënie për të krijuar kuptime të reja, si në nivelin kulturor ashtu dhe në atë sensual. Një sekret do ju ngatëroj pak jetën, mirë po mos u shqetësoni pasi çdo gjë do zgjidhet. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.